Akademikët e reagoj në ashpër kundër nismës së Kryeministri Sali Berisha për ngritin e monumentit të 100 vjetorit të shpallis së pavarësis në krye qytet. Profesor Muzafer Korkuti, jo vetëm që e kundështon projektin për monumentin e 100 vjetorit të shpallis së pavarësis në Tiran, por shkon më tej duke e cilësuar atë si diletantizm politik. Diletantizm është të lëvizësh, monument nga një vënd të qosh në një vënd tjetër, unë por dera një shumë nga historia. Ja të kushtë monumenti, ja kushtë madhështor monument. Kënë monument, është madhështor, është 17 metra, është në kompleks, nuk dërshonë kjo. Unë bëra një shumë dhe atje, Dodona është atje antikes, është si kur të marrë ma Polonin që është atje, e ta lëvizme të qojmë diku ku duam neve. Po si më mund të bëhet shumë histori. Si pas akademikut Muzafer Korkuti, qeveria Berisha nuk apset kërkoj krimin e një monumenti tjetër për 100 vjetorin e shpallis së pavarësis, kur një vepër madhështore monumentale së bashku me varrin e Ismail Qemalit ndodhe në Vlorë. Ngjarjet në histori nuk përsëritet. Ne i përsërisim ato për të bërë të tjera vepra dhe të tjera monumente. Pra, ka një monument që është ngritur në 1172, është një kompleks madhështor, që është bashkë me varin e Ismail Qemalit, me shtizën e flamurit dhe me tërsheshin, dhe ve vetë vëndin ku kanë, kur është ngritur flamurit. Pra kjo është e papërsëritshme. Në çdo përvjetor ne do të bëjmë festa dhe do bëjmë monumente. Urdhëroni të bëjmë monumente për ngjarjet historisë, për gjitha figurat. Por nuk mund të thomi që do të bëjmë një monument të pavarësisë. Ai është bërë në Vlorë, është në Vlorë, nuk lëviz nga Vlora. Profesor Korkuti lëshon akuzat të forta ndaj qeverisë për injorim të figurës së Ismail Qemalit. Gjithashtu, tepër kritik, akademiku shfaqet edhe ndaj Bashkisë së Tiranës. Sipas tij është e pafalshme mungesa e një sheshi dhe një vepre monumentale në kryeqytet, të cilat do të shërbejnë jo vetëm si vend për homazhe dhe ceremoni festive, por edhe do ta përjetësonin veprën dhe figurën e themeluesit të shtetit të parë shqiptar.